lidhur me ato që shprehu kolegja ime e Ministrisë Shëndetësisë, zonja Koçiu, lidhur me ngjarjen e neveritshme që doli djen media në lidhje me spitalin onkologjik, qëndrimi i qeverisë shqiptare është i qartë. Neveri dhe ndëshkim për kudo që njollos shëndetësinë shqiptare. Ka nisur një hetim penal, pa diskutim ata do të ndoshkohen sipas ligjit, por disa bandit që veshin bluzën e bardhë nuk mund të njollosin bluzat e bardha të mjekësisë shqiptare që për çdo ditë ju shërbejnë qytetarëve shqiptar nga veriu në jug në të gjitha zonat ku kërkohet ndihma e një bluze të bardhë. Kështu që sigurisht ne do të ndërmarrim të gjitha ato masa që tha kolegja e shëndetësisë, por më lejoni të them që edhe në nivelin administrativ ka patur një hetim të filluar për spitalin onkologjik. Në janar të vitit 2023 është ndërmarrë një hetim administrativ, është ndëshkuar një punonjëse e spitalit onkologjik dhe është kallëzuar për ndjekje penale. Ndërkohë, në periudhën janar korrik të vitit 2023 ka patur një plan të qartë masash për një hetim administrativ në qendrën spitalore Nën Tereza me fokus të veçantë spitalin onkologjik nga Drejtoria Antikorrupsion. Dhe ky hetim administrativ është ongoing, vazhdon. Sigurisht, hetimi penal do të bëjt vetën, por në rrafshin e masave administrative dhe të ndërmarrjes së ndryshimeve ligjore dhe masave ligjore, ne si qeveri mbështesim plotësisht ato që sapo deklaroi dhe kolegja jon e shëndetësisë. Edhe një herë, qeveria mbështet maksimalisht bluzat e bardha, që tek personeli ndihmës infermier dhe deri tek profesorët që na kanë nderuar dhe na nderojnë çdo ditë në punën e tyre në shëndetësi, por sigurisht nuk do të lejojmë në asnjë rast që individ të tillë që kanë vetëm një emër, bandit me bluzat bardha, të njollosin sistemin. Shumë faleminderit. Zoti ministër Denada Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar. Zonja ministre, por edhe ju rikonfirmuat se do të ketë ndryshime ligjore. Çfarë parashikojnë këto ndryshime? Do të ndërmerre nga ministria juaj Drejtoria e Kodifikimit, do t'i bëjë këto ndryshime ligjore dhe a kanë të bëjnë këto me rikualifikimin e veprave penale për cilën aktualisht janë duke u hetuar këta mjek? Faleminderit. Sigurisht që këtu nuk po flasim për ndryshime ligjore në aspektin penal. Ministria si përgjegjëse e sektorit direkt do të bëjë një rishikim dhe një vlerësim të gjithë kuadrit ligjor që disiplinon sektorin përkatës dhe propozimet për ndryshime përfshirë dhe urdhrin e mjekut do të vinë nga sektori i Ministrisë Shëndetësisë dhe qeveria do të mbështesë të gjitha propozimet. Por më lejoni të them, bëhet fjalë për ndryshime ligjore sa i takon aspektit administrativ dhe sektorit përkatës dhe jo ndryshime penale. Le të themi me një shembull konkret. Mund të ndodhë nesër që në aspektin penal të lirohet nga akuzat. Por kjo nuk duhet ta lejoj të ushtroj profesionin në sektorin e shëndetësisë, nëse realisht është provuar shkelja administrative por jo penale. Sepse bëhet fjalë për një sektor ku luhet me jetët e njerëzve. Pra, do prisni, ndryshimet do të vinë shumë shpet. Shumë faleminderit.